Kina s'e Jo, ka po, po ashtu. them. Unë s'e Jo, kam Po ashtu. mirë, më unë po ndaj opinionin tem. Ja Po, po ti po akuzon pse s'e bën këtë. S'e akuzoj unë. Po jo, i the pse s'e bën, kur i thua pse s'e bën ti drejt për akuzon atë tjetër, thjesht po, ndoshta. Pra që ti s'po e bën. Ndoshta jep kurajo për ta shty. Jo, unë s'e jap fare kurajo. Kjo po. Ç'a mund të bësh ti për shembull? Nëse një person të them, a di si ja puna s'kam marrëdhënie me ty fare, as s'ekziston. Po, unë i rri mrapa, i them pse. Për me Po. Për me shpjegu. Po, normal. Thank you. Them kush është... Njashme. Si, ke ardhë brenda kësaj shtëpie dhe s'të intereso, po, pra, dil jashtë. Aq. Ajo ec si konsorti i Mirit, thot e pranon, jam konsorti i Mirit, jam shumë e kënaqur, konsorti do të thënë gruaja në perandorinë kineze, Qing. Mhm. E pranon ajo, jam shumë e kënaqur, thot. Shumë mirë. A kupton? E ka Mirin pa në dorës. Ti duhet me luftu. Mhm. Çfarë? Ajo thot s'ekziston mi. Je në televotim. Mhm. A ke hy vetëm për momentin edhe për dalë prap jashtë, për shku pi kafe te Pogu? Pse duhet më interesoj mua se tha... kuptove. A ke qef? Kuptoj shumë mirë. Pse futesh, pse këtu duhet mu fut në debat. E kuptoj që linë ke Pogu, tha, u dogj. Që kur tha ke Pogu, u dogj. Jo, përveç informacionit nga jashtë, u dogj, që kur përmendi Fogun. Ka qenë biseda tërë kohës dhe ka ardhë në synim. Një fjalë që ta... Rogert. Një u dogj që ke Fogu, vino! Aj zemër. Geri shkurt. Reklam sa i kemi bërë. Po sa reklami kena bo vini, ta unë kësha zemër vino. Banor, kujdes mikrofonin. Ai emri që përmend.